Ogerta Manastirliut, pak të në vendimin që morë dje në kryesi, do të ketë peshën kryesore. Përsa i përket të qarku dhe Tiranës, është më mira po më keqë kjo për Erjon Velijajnë? Shiko, Erjon Velijaj është kryetari bashkisë Tiranës dhe ka qenë drejtu si gjithë qarku Tiranës. Dhe këtu nuk diskutohet është më mirë për Erjonin, apo për Ogertën, apo për Edi Ramën, apo për Xhamalin. Tu diskutohet mënyra e organizimit kapilar për të pasur mundësi dhe kontakte të çdo qytetar, të çdo lagjës, të çdo fshat. Po pse nuk ju besua zotit Velijaj kjo? Po sepse, u a thash edhe një herë, ne jemi tashmë kemi filluar të përgatisim, pasi Partia Socialiste nuk i pushon asnjëherë motorët e saj, po tashmë jemi futur në fazën kur 7-8 muaj, 8 muaj, 9 muaj na ndajnë nga fushata elektorale dhe ka nevojë për një rienergjizim, për një restart të fuqishëm në Tiranë. Kështu që absolutisht zoti Velia ka rolin dhe misionin e tij edhe si kryetar bashkie, por edhe si një socialist shumë i mirë, po kështu edhe zonja Manastirliu, e cila vjen si një përfaqësuese e qeverisë ndër vite, është edhe një vajzë qytetare e Tiranës, e cila do t'i japë një indicie më të madhe e fushatës elektorale në Tiranë. Tu nuk bëhet fjalë për humbje besimi apo për shmangje të zotit Velia, sepse kam dëgjuar dhe mediat e tjera të cilët mendojnë duke vendosur tre. Po nuk janë në të njëjtat pozita, po të kemi parasysh zotin Velia që është thirrur nga spakt pak në zonja Manastirliu deri tani në dijenin time nuk është thirrur, Erjon Velijaj po. Po kjo tregon që tek ne funksionon drejtësia, zoti Velia është në kryet bashkisë Tiranës, madje është shumë aktiv, sidomos në procesin e hapjes vitit të ri mësimor e keni parë të jetë i pranishëm në shumë shkolla, nuk është mund të thritesh në spak, ashtu si që janë thritur dhe përfaqësues të tjerë të kësaj majorance dhe të opozitës, po kjo nuk do thotë se je i fajshëm, i fajshëm je vetëm kur ka një vendim të gjykatës, madje të gjykatës e cila jep vendimin e formës prerë. Zoti Qefalia, dhe diçka, meqense ju jeni edhe antari Komisionit të Sigurisë, ka patur lëvizje të rëndësishme edhe në policinë e shtetit gjatë ditëve të fundit, paktën lëvizjet e para që ka bërë ministri i ri, kjo ka qenë ndryshimet, rrokat që kanë ndodhur në krye policinë, le të themi, që është drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Përse, sipas jush? Ministri i Brendshëm nuk ka bërë ka zero lëvizje, nuk ka bërë as edhe një lëvizje. Ministri i Brendshëm i ka përcaktuara detyrat e tij funksionale politike që ka për drejtimin e dikasterit të Ministrisë së Brendshme. Ne vim në këtë moment kur para dy muajsh, ose një muaj e pak tashmë sepse po futemi në muajin e dytë, një muaj pas pushimeve, kemi miratuar ligjin e policisë së shtetit dhe kemi krijuar mundësinë drejtuesve të policisë të cilët do të marrin këto detyra, nuk do jenë më drejtues të cilët do ndjehen në rrezik, do jemi një muaj, do iki pas një muaj, por i kemi lënë mundësinë dhe hapësirën atyre për të pasur një mandat. Dhe me që jemi në rastin konkret për drejtorin e përgjithshëm, zotin Rrumbullaku, unë dua të ndaj konsideracionet shumë të larta si një profesionist, si një njëri ndershëm, tepër korrekt dhe shumë profesional, një njëri i cili ka një karierë të gjatë në polici, është një ndër drejtuesit i cili ka pasur rezultate absolute shumë pozitive dhe në mënyrën se si është qasur për të garuar për detyrën e drejtorit të policisë, ka krijuar mundësinë që kushdo mund konkurrojë dhe kjo e drejtë mundet pse jo të jetë përsërisht edhe për zotin Rrumbullaku. Pra, kjo gjë vjen jo si rezultat i ndrimit të ministrit të Brendshëm, por kjo vjen si rezultat i hyrjes në fuqi të ligjit për policinë e shtetit, ligj i cili miratua seancën e fundit para se të kalonim në pushime. Ka garanci që drejtori i ardhshëm i policisë së shtetit do të vinë nga konkursi që është pjesë edhe e ligjit të ri, apo sërish do të emërojë, do të vinë një emërim nga lartë, zoti Qefalia? Nëse do vinë nga lartë, do jetë pasaj shumë diçka e cila stonon me funksionimin e ligjit, po ti jesh i bindur që do jetë në përputhje të plot me ligjin e miratuar të policisë, një ligj i cili nuk është bërë thjesht nga majoranca edhe pse ka marrë votat e majorancës, por është një ligj i cili është bërë dhe me konsulencën e përfaqësuesve të ndërkombëtar, sidomos të ICTAP-it apo përfaqësuesve të tjerë të cilët qëndrojnë pranë Ministrisë së Brendshme. Drejtorët e përgjithshëm të policisë së shtetit nuk kanë ardhur aty në bazë të një konkursi. Çfarë ka çeduar?
ne po flasim mënyrën se si është qasur tashmë ligji dhe do presim kohë jo, sepse nuk mund të nuk mund të paragjykojmë tash, nuk mund të alodojmë meqense kanë ardhur në këtë formë, do vinë në këtë formë, po ju thash që drejtori i policisë, zoti Rrumullaku, është një person shumë profesional, shumë i ndershëm, shumë korrekt, i cili nuk i kanë munguar rezultatet. Drejtori tjetër që do vi, do plotësoj të gjitha kriteret. Dhe kriteret janë publike, nuk janë kritere që i shikon vetëm ministri i brendshëm të zyrat e tij. Është krijuar komisioni dhe do plotësohen kriteret, do përmbushit të gjitha kriteret. Jo, kuptoj këtë. Thjesht zoti Rrumullaku kur erdhi në këtë detyrë, nuk erdhi në sajt e një konkursi, dua të them. Jo, zoti Rrumullaku erdhi duke kaluar të gjitha etapat, por nuk kishte ligj për konkurs dhe nuk bënim konkurs për aq kohë sa ka ligj. Tani që u vendos ligji, do ketë një konkurs për drejtorin e përgjithshëm. Okay. Ju falenderoj shumë zoti Gjefalia që ishit në studion e 2 CNN. Faleminderit juve.